Kometa Atre, e njohur po ashtu edhe si Tsuchinshan Atlas, nuk i zhgënjeu astronomët pasi arriti afërsisht 44 milion milje larg tokës të shtunën në mbrëmje. Vëzhguesit e hyjeve në të gjithë globin arritën të shikonin kometën e shekullit, siç është quajtur ajo, ndërsa lëviste nëpër hemisferën veriore. Foto nga Britania e Madhe, SBA-ja dhe Azia treguan kometën brenda sistemit tonë diellor. Fenomeni ndodh afërsisht çdo 80 mijë vjet, çka do të thotë se kometa ka qenë e dukshme për herë të fundit kur neandertalët ecnin mbi tokë. Besohet se kometa ka ardhur nga reja Oort, një guask sferike gjigande që rrethon sistemin tonë diellor dhe përmban miliarda objekte, duke përfshirë dhe kometat sipas Shoqërisë Mbretërore Astronomike. Kometa është cilësuar si kometa e shekullit dhe u zbulua në janar 2023 nga dy observatorë, Observatori Tsuchinshan i Kinës dhe i Atlas i Afrikës së Jugut, nga të cilët edhe mori emrin. Ekspertët thonë se kometa edhe mund të fotografohet tani, veçanërisht nëse përdoret një aparat fotografik digital me lente të avancuar. Për shkak të afërsisë së saj, kometa do të shfaqet në qiellin perëndimor pas perëndimit të diellit çdo mbrëmje deri në fund të muajit.